Vaksina e Pfizer dhe BioNTech tani më është shpërndar në shumë shtete që ka nisur procesin e vaksinimit të popullatës së tyre. Në këtë kuadër, Amerika nuk arriti do të përmbushte premtimin e vaksinimit të 20 milion personave, sikurse paralajmëroi presidenti Donald Trump duke u ndalur vetëm në 2.7 milion të tillë. Për sa i takon Evropës, Italia vaksinoi vetëm 46.000, ndërsa në Britaninë e Madhe situata paraqitet më mirë, teksa shumë qytetarë po i drejtohen spitaleve për dozën e dytë të vaksinës. Rreth 1 milion persona janë vaksinuar deri më sot në Mbretërinë e Bashkuar. Në një vendim të fundit, qeveria e Boris Johnson njoftoi se miratuan planin e vaksinimit me vaksina mikse, nëse nuk ekziston kura e njëjtë për vaksinën e dytë, apo në rast se nuk dihet nga pacienti cila ka qenë vaksina e parë. Në Gjermani gjithashtu procesi po vijon normalisht, por në një postim në rrjetet sociale, një ishantar i kabinetit qeverisës për shëndetësinë akuzoi autoritetet se po hidhin në short cilët do të vaksinohen në azile. Dozat janë të pakta, shkruan ai, dhe tani hidhet shorti për kë do të marr ato pak që janë në dispozicion. Denoncimit e tij janë bashkuar edhe përdorues të tjerë të rrjetit. Në Francë, situata duket shqetësuese. Nëse në mbar globin janë vaksinuar deri më sot mbi 9.8 milion persona në total, francezët nuk e duan vaksinën, pasi vetëm 332 qytetare kanë marrë atë. Përballë kësaj situate, virusi vazhdon përhapjen, ku vetëm varianti i tij me një transmetueshmëri më të lartë, sipas një artikulli në median amerikane, është i pranishëm tani më në 33 shtete. Bota ka miratuar edhe dy vaksinat të tjera përveç Pfizer, që janë ato të Modernas dhe AstraZeneca-s. Këtë të fundit e miratoi këtë fillim vit për përdorim emergjent edhe India. Por a mjafton? Kompania partnere Pfizer BioNTech bëri thirrje për miratimin edhe të vaksinave të tjera për të mbuluar kërkesën e lartë. Në të njëjtin moment, AstraZeneca njoftoi se 2 milion dozat e saj të para, që do të prodhohen deri në mes të muajit janar, janë të destinuara për Britaninë e Madhe, që ka porositur 100 milion të tilla. Aq më tepër, që miratimi nga Organizata Botërore e Shëndetësisë i vaksinës së Pfizer do të shtojë edhe më shumë kërkesën nga vendet që nuk e kanë një autoritet vlerësues dhe tani më mund të nisin vaksinimin.